Përshëndetje gjithë, unë jam Angel Berisha, moderatori i edicionit 7 DOKU.TECH, Make it, Break it, Build it, Share it. DOKU.TECH është konferencë teknologjike e përvjetshme, e cila çdo vit bën forca ndërkombëtare dhe lokal, bën workshopa, masterclassa dhe panajire DIY që të trajtoj teknologjinë dhe aspektet e saj shoqërore, por me qëllim që të inspiroj të rinjët që janë liderët e ardhshëm në fushën e teknologjisë. E këtë edicion do të diskutojmë për idetë së kaluarës, sa relevante janë ato sot, dhe çfarë na pret e ardhmja. Pikërisht në vitin 2015, pjesë e DOKU.TECH ishin shumë ligjërues me renome të cilët kanë dhënë parashikimet e tyre në tema aktuale. Këtë vit kthehet në skenë i ftuari Laurant Haug, themeluesi 200 Ideas, në mënyrë virtuale dhe dy mysafirët lokal, Arta Shehu dhe Çelik Nimani. Mirë se erdhët. Faleminderit. Së pari do të flasim me folësin ndërkombëtar, ku do të lëshojmë disa video, fragmente të videove të cilat I prezantoi Laurent në vitin 2015. So, hello Laurent. How Hello. are you? I'm very good. Nice to be with you guys today. Thank you. Welcome to DOKU.TECH 2020. So, in the beginning, we will start with a fragment of your presentation, which we will see right now, and then I will continue asking you a question. So let's continue with the first video. Kevin Kelly, the founding editor of Wired, said, the next wave of startup is just going to be take anything and add artificial intelligence. There's going to be a lot of applications. Smart devices and services are going to appear. It's a huge opportunity. This is the kind of devices we have today. This is a robot that is deployed in hundreds of hospitals in the US that delivers medicine and food to the patients. This is, drone delivery. You guys have seen that. Google is working on a serious project for that. Amazon is working on a project for that. The Swiss Post is working on a project for that. Huge opportunity in automating stuff. Of course, the army is getting involved. This is what the Russians have said they would deploy on their bases. And there is better than that. It's automated police, which Dubai is pretending to deploy by 2017 in their streets. Of course, this is going to fail miserably, but it's good buzz. If we see these predictions back in 2015, it is exactly what we need today with robots and drones delivering food and medicine, automated police to check and monitor the lockdowns. What got real and what actually is still in development? So, as you can see, my last remark was a bit cynical because I don't think that we need to think that there's going to be a replacement of humans by machines, but definitely today, some of the things, some of the automation is needed. Like we see, for example, that is a difference of treatment between white-collar workers who can work remotely and blue-collar workers who have to go to factories. And with COVID, for example, it can be a safety hazard for some people. So definitely automation could help us improve some of the tasks that we would like to do in a different way, in a more secure way. I mean, definitely since 2015, I think that artificial intelligence, I think that automation have increasingly entered our society. Hopefully, for the better, that it's kind of complementing humans and that it's not creating unemployment. But I think on this one, it was quite right, but I don't deserve a lot of merit because I think that everybody knew that this field would take a while and that it would come into society and take more place. Yes, so let's continue with the second video. Security and privacy, lots of stuff going on in that field again. Securing devices and data around us. I don't know if you saw this article from last week in Wired. Basically, these new cars that are super fancy, you can hack into them. And so this is what happens when you're in your new Jeep and hackers get into the car. They can just steer it and change the brakes and the acceleration and basically kill you. These little dongles that your insurance company wants to put into your car to monitor how you drive, they can also be hacked. And potentially 2 million cars can be hacked right now in the US for really serious harm.
you start to see companies shutting down entirely because their computer systems do not work. This happened twice to United in the past 3 weeks. You start to see crime moving online. This is fascinating news. It's a baseball team in the US that hacked into their competitors' systems to steal the scouting reports and all the data they had. So crime is moving online. There's a lot of stuff and a lot of opportunities around securing device, securing data, and also privacy, obviously, is a huge business opportunity. I believe a lot of very interesting initiatives to build, some for profit, some not for profit, but a lot of room for that. So, Laurent, do you think security and privacy have reached the level where we are safer from hackers, or is it going another way around with the big data that we are generating? I think it's both. I think in a way, some of the basic technologies are becoming safer. I mean, we are getting used to securing some devices. Think of smartphones, for example. At the same time, and especially now with COVID and with people working remotely, what hackers call the attacking surface, like the ways you can attack an organization have been multiplied tremendously because people are working from home. For example, there's more and more laptops with confidential information that are scattered all around the world. So definitely security, we're getting better at it, and yet it's becoming, among the top 3 issues in corporations right now, because it's a huge issue. In terms of privacy, I mean, definitely the world has moved in the direction of more surveillance, more data on consumers, more data on citizens. And there is no end in sight so far. It seems that different factors are really taking us to an era where we need to accept that on one end, towards certain actors, like commercial actors, our data is better protected. You can think of GDPR, other regulations like that. On the other, it seems that governments and spy agencies are using data to control the population increasingly. Okay, so we will continue with the third video. So a lot of new products, and again, rethinking food under these new constraints that we have, that the soil is very limited, that we need to make food more efficient. And there's also a lot of new processes for building food. So 3D printing food is one, but there is a lot of projects around farming. So this is how to farm strawberries underwater. A very interesting project from Italy. This is the urban farming from Philips. And this is basically also from not a production perspective, but from a consumption perspective. This is the robot that is going to put all the 3-star chef out of work, apparently, because it's able to kind of copy the recipes and reproduce them. So a lot of new processes around food that also, I think, are very interesting opportunities. Health is a major industry coming from Switzerland. We have a lot of that. A lot of new possibilities that are kind of maddening. So do you think 3D printing food is still a myth or a reality, and do you think we still need it? I hope I didn't say too much that we really needed it, because it's obvious that it's not the #1 issue we have right now. So I mean, 3D printing is not really discussed anymore. It's one of these technologies, a bit like the blockchain now. There was a lot of excitement, and now it's like lower in the cycle of hype. There's less discussion about it. What I missed, what strikes me, is how we have some amazing developments in the food industry around the fact around home delivery, for example, about ghost kitchen. These are things I absolutely missed in 2015. And also what I find very interesting is all the plant-based movement. So trying to recreate meat or milk or animal product from vegetables. I think that that is a very, very important development in the food industry. But it's definitely a place that needs a lot of reinvention, like health that I mentioned. So let's continue with the fourth video. Is this new technology that allows us to edit genes. So you take cells out of somebody's body, you edit them, and you put them back. And that's kind of the only way that we can actually cure for real certain diseases. And so HIV was successfully deleted from somebody's cells a couple of weeks ago. You start to have drugs for living longer. The first one is going to go on sale next year. And then this is what 3D printing is going to do for drugs. So we're starting to see the day now where digital pharma is booting up, where just with a laptop
and some of the tools that are becoming available, you can actually make powerful drugs that once only drug companies could do at incredibly low costs. I think in the next 2 to 3 years, I should be able to make a virus for about $1. So what he calls a virus is basically anything that has DNA. You send it to some kind of device that's going to print that organism. And you can take this idea a bit further and start to think that basically the barrier to entry to be a pharma company is going to go down, just like the barrier to entry in the music industry went down with the digital technologies. So there is a lot of new possibilities appearing in the health sector, probably one of the most exciting sector there is in Europe. So we had high hopes back in 2015 that the healthcare system would be fully digital by now, but we see obstacles now during COVID-19. Will pandemic accelerate the development since during the testing today you can obtain more information about a patient? I mean, definitely, it is already accelerating development of certain things. Like it seems that COVID-19 is actually accelerating many things, some good, like the transformation of society, and typically when it comes to health, access to remote care. It's also accelerating other things that are less nice, like inequalities, unfortunately. But definitely, it seems that the pandemic is accelerating a transition that has been waiting and that had to fight for its relevance, like the idea of caring for people remotely. What it also does is that it suddenly concentrates a lot of resources on one particular disease, and that creates issues for all the other. I mentioned in this video a bit in a benevolent way. I mentioned that soon you're going to be able to print viruses for $1. I'm not sure you would say that in the same way in 2020. That sounds much less exciting. But a good catch mentioning CRISPR, which I think just got the Nobel Prize of Medicine. The two women who came up with that method actually just got the Nobel in medicine. So that was a good catch of, emphasizing the importance of this method 5 years ago. Yes, so let's continue with the fifth video. If you're an entrepreneur, I encourage you to look at automation, artificial intelligence, security, privacy, the food, health, sustainable development. These are very important fields. And remember that this digital revolution has changed a lot of things, but it's probably just starting in a lot of industries. This was in the latest Kleiner-Perkins Internet Trends report. If you see that, it comes out every year. And so you see education is, according to them, 1 quarter into its revolution. Healthcare is also 1 quarter. So we have a lot of things coming ahead of us. This is another view of the same problem. This is from Bain, the large consulting company. They listed all the industries, and in dark gray, you see the change that has already happened. In light gray, the change that is upcoming. And you see industries like healthcare, education, hotels, insurance, logistics, consumer products, manufacturing. Most of the changes are ahead of us. So huge opportunity in front of you guys. So which industries you've mentioned have progressed the most, and are there any new fields to look after from today's perspective? I mean, it's quite interesting to see that. And what strikes me in the first slide I show is how business is apparently in 2015 3/4 into its transformation. And what we just have seen, if you look at the latest quarterly reports from Amazon and Apple and Google and these like large digital companies, apparently there was still a lot of way to go. There was still a lot of room for growth. And so, I mean, I'm surprised every day about how fast these companies have benefited from having built digital capabilities over the years. And, e-commerce was stuck at 6 or 7% of overall retail, I think in the US from memory, and now it shot up to 20%. So perhaps what's surprising is that the fastest growth came from the people that we thought already grew. But then there is there's so much happening in all around us. I mean, I mentioned education very fast. I could have added that in 2015. I probably should have added that. And now it's a huge opportunity. It's a huge
concern. It's a huge transition that because of this pandemic, kids have to be homeschooled in a lot of places, and that opens a whole new field to reinvent. So it's hard for me to single out one thing. What I believe, what is very important to understand about this moment that we're going through, I think in a way it's the beginning of the end of digital transformation, is that for many, many years, what we had to do was to convince people that digital technology were going to have an impact. I think now everybody understood that they have an impact, and now it's about, making the last places of society that have not been digitized in a smart way, making them digital. And so there is a playbook. People are convinced that it has to happen. Now it has to unfold. And so it's a different phase of this change. Yes, and so I wanted to ask also, we've talked about the past and the now. Do you have anything to say about the future? So I think that, be aware, be very careful of people making predictions about the future, because the future is never certain. I hope that more often than not in my presentation, I used may have, should come like that. We have to be very careful when we predict the future, because I think that we just had a very, very good example of something that absolutely almost no one predicted, which is COVID-19. I mean, we've been discussing a lot of things disrupting our world. Very few voices were mentioning that a virus could do that. So every futurist should be eating humble pie and be very careful about predictions. To me, I think that we're entering an era with more inequalities, and in every possible way, more economical inequalities, more technological inequalities. What I see around me, and I live in Switzerland, but even in a country that is dealing quite well with that crisis, you can see that the inequalities are becoming worse. You can see that the corporations, the organizations that make themselves ready are really striving. And around me, I see businesses growing like crazy. And on the other end, you have whole sides of the economy that are going down. You have unemployment. You have budgets being cut, etc. So I think the big thing that we need to pay attention to is the rise of these inequalities. Well, Laurent, thank you very much for being with us today. I hope we meet you another time in a better future, probably. I hope so. I would love to come back to Kosovo. One of my fondest memory. Thank you very much. Well, you're welcome here always. So thanks again. Për t'ju kthyer foljes e tanë vendor, në studio si thash më herët e kemi Arta Shehun dhe Çelik Nimanin. Sot do të flasim për video që i pam dhe mundemi krahasu ndoshta të kaluarën si ka qenë tashmja dhe të ardhmen, çka na pret. Kështu që për me fillu, desha me fillu në bazë të videos, na folëm për robotat, dronat dhe servise automatike të cilat mundën më kry për shembull për inteligjencës artificiale, të bazuara në çka do që bëjmë. Çfarë mendimi keni për ato që u tha? Dhe për ato që çfarë përgjigje pat pasaj, prej prej kaluarës dhe të tashmes. Kështu që ndoshta mundemi të fillojmë me ty, Arta? Po. Faleminderit për ftesën fillimisht. Kënaqësi është me pas mundësinë me ndo ose me hinë një diskutim i cili paket prek temën e teknologjisë, për një me si vjetëshe me pandemin, ka qenë një shembull i madh çfarë përfitime dhe çfarë benefiti edhe fal teknologjisë, na kena mujtë si shoqëri me vazhdu me qenë të lidhur edhe me pas alternativ për me i vazhdu operacionet ose me vazhdu biznes bërjen ose me pranu për perspektive së konsumatorëve, me pranu shërbime edhe pse kushtet ose ato rutinat tona janë prek plotësisht. Që ky realiteti ndomës realitetit fizik ku na po jetojmë edhe realitetit digital, ka nis po më nej qysh prej kohës kur është shpik interneti, me pas një efekt, po fillimisht normalisht janë lidh nështë
ma shumë, ose ma relevante e kam pas bizneset edhe korporatat, po ato që kemi po besoj që atë rëndësin edhe efektin që e ka teknologjia e ka vullos edhe të një masë e njerëzve që nështë ta kanë qenë pak ma të vëndshëm në adaptimin ose në përfitimin që vjen prej teknologjive. Po qysh edhe ky folsi ka adresu me gjdo send, kur po vinë të mirat, po vinë edhe këto aspektet jo të mira. Unë po kom qef pak edhe nështë kur po vjen puna të teknologjia me prek për shkak që edhe vipi që asaj fushës, edhe aspektin e edukimit në teknologji, na shumë shpesh, do më thënë këto teknologjit të cilat po mbrin me dëpërtu, po foli si për shembull Facebooku, Instagrami, rrjetet sociale, mandej po ka telefona mobil, po ka mandej teknologjit të cilat thjesht po mbrin te konsumatori, po shumë shpesh po krijojmë vetëm shprehi të shfrytëzimit, përderisa në anën tjetër ekziston një realitet i krejt tjetër që është edhe krijimi i këtyre teknologjive. Edhe qysh po zhvillohen teknologjitë në njëjtën kohë edhe ka nevojë me u punu shumë në edukimin e trive që me kuptu teknologjinë si vegël krijuese për me mujt mandej me përfitu prej, ose me qenë në anën e krijimit, për mujt me përfitu për qëtëre trendeve, qoftë në aspektin e biznes bërjes, po që ashtu të edhe në aspektin e zhvillimit. Okej, për me përmend edhe njerë, në videon e parë folsi përmendi shumë për dronat transportues, edhe për shumë punë që janë zakonisht kryme prej një njeriu me automatizu, me robot. Normal që në shumë shtetet huaja, sidomos në Amerikë, kanë fillu vetëm, për shembull, disa delivery me u kryt automatizume, o disa pikat. Apo mendon që në Kosovë do të vi një kohë, po mendoj, shpejt apo mendohet, apo diskutohet që këto format automatizimit me ardhe dhe tek ne, ose pse çka është ajo që e shtyn që të na mos mendohet dhe se me ndjek një rrugë tjetër më të përshtatshme për neve, për shembull. Në fakt, shumica prej predictions që janë bërë prej Laurentit, veç se janë në realitet sot, edhe shumë që për shembull drones janë të përdorur në Amerikë për periudha e zjarreve, kur kanë në Kaliforni, janë përdorur si mjete për me identifiku zonat aktive të zjarrit për zjarr fiksa, dhe ka pas drones që janë më të avancuar, do të thonë jo të zakonshëm që i shohim na, janë drones më industrial që kanë asistuar në proces të fikjes zjarrit. Do të thonë ka shku përtej koncepti jo vetëm për delivery, po edhe për ndihmes, asistencë të ekipeve që janë edhe ekipe emergjente në teren, edhe ja u leton punën mjaft shumë që është një punë shumë e rrezikshme për ta. Drones kemi pa për shkak të pandemisë tash tu përdor edhe në zona që janë më remote për m'ju dërgu edhe medikamente. Edhe jemi të i pa aktivisht në spitale, sidomos në Kinë kemi pa aktiv, kanë përdor jo drones, po pajisje të automatizuara robotike për me bë dhe testimin për COVID pacienta pa pas nevoj për kontakt njerëzor, më thonë një farë procesi maj pastër i testimit pacientave. Më thonë, pandemia e ka përshpejtu procesin e digitalizimit, po ka jep edhe një koncept të ri të mendimit këtyne teknologjive, që ndoshta në 2015 nuk është mendu ky aspekt i përdorimit natyrisht, po tash për shkak që janë rrethana kritike dhe duhet patjetër mu adresu, po bëhet një farë adaptimi teknologjisë që besoj që ka me mbet bashkë me ne edhe në të ardhmen në vazhdim. Përsa i përket këtyre teknologjive në Kosovë, drones gjeni përdorim për momentin me sa jemi të e përcjellë është ma shumë rekreative, për incizime, për reklama, për aspekte komerciale. Në aspekte, për shembull në industrinë e ndërtimtarisë mundet me pas përdorim mjaft mirë për inspektime në teren, në zonat nalta ku s'ka nevojë me shku dikush fizikisht, po mundet me bëj inspektimi me dron. Besoj që kjo është një mundësi edhe ka një hapësirë për me bë biznes dhe me kriju biznese të reja në këtë drejtim, edhe kemi me pas shumë shpejt edhe këtë pjesë me lirimin e kostës pajisjes për me bledë, më thonë dron dikur ka qenë shumë e shtrejt, tash është ma e lirë dhe kanë mundësi me bledë ma shumë njerëz, atëherë krijohet edhe mundësia për me bë biznes me to. Po dron është njëna prej pikave që u prekëm, më thonë ka edhe shumë aspekte tjera që munden më u gjetë në shfrytëzim në jetën e përditshme tonë edhe në Kosovë.
Me të vërtetë, shohim format ndryshme të përdorimit, dronat që, si që the, njerë kanë fillu, po mendoj edhe të na që përdoren ma shumë për me incizu, ka qenë një pamje tjetër që përpara ka qenë vetëm për shembull me helikoptera. Tash paramendoj farë koste ka qenë, me thonë pagun pilotin, ekipin për cjellë, se lejen për me fluturu, nërsa tash e ki një licencë që e merë për agjencionit civil, edhe kash mjaftë, më thonë nuk kërkohet diçka super sofistikume për me vozit dronin, me një tutorial thjesht 5 minuta, 10 në YouTube, edhe je i gatshëm për me dalë në teren. Pikrisht, pile pash që në shumë vende ka për shembull edhe deri 50 euro një dron. Ai po besoj është krejt i thjesht edhe nuk i ka fuqinë edhe krejt tjera, po e kryke funksionin parim, e kish kamerën, e kish. Po edhe në fakt harrova me cek, ka kompani të na që kanë fillu me bëha dhe inqizime në teren me dron, përdorën për matje terenit, për GIS edhe për monitorim të sipërfaqe, për inqizim të terene, më thonë, kjo veç është në përdorim edhe e leton bajegi shumë punën e kompanive që merren me shërbimet këtilla. Po ashtu përmendoj edhe medicina njona prej tënë edhe sa shumë na kishë ndimu të kishim pas paraprakisht digitalizume si shemi shëndetësor edhe si po reflekton. Apo mendon që të na ndonjëherë për shembull Arta, a keni pa ndonjë tendencë të dikush që me fillu me punu në atë drejtim, apo siç është të na institucionet janë të fundit që e mbrin vinë me teknologjinë, fatkeqësisht. Po të na, sa i përket mjekësisë, tash po foli për asaj që kom po edhe jemi ma mrapa për shkak që hapi i parë duhet me kry infrastruktura e kolektimit të dhënave, do të thonë duhet me ditë cilë pacient ku janë, për shka po trajtohen, po përderisa trajtimi o ka buhet prapë prej mjekut. Përderisa nëse i krahason zgjidhjet të cilat po vijnë prej vendeve më të zhvillume, tash ki edhe software të cilët e përdorin inteligjencën artificiale për me ndihmu për me asistu, do më thonë, diagnostifikimin. Ki sistemet të cilat po i përthithin studimet më të reja të shkencës sa i përket fushës së mjekësisë, edhe mandej po e ndihmojnë edhe pa asistojnë edhe në diagnostifikim. Mos të foli edhe tash për do qësit ide fantastike, nëse më thonë të cilat po mundohen me, për shkak tash Elon Musk ka këtë Neuralinkun, që një farë forme në real time ka ide ose po punohet për me mujt me realizu që real time me mujt me lexu informata për organizmit që thjesht mi parandalu ose me mujt me shëndetin e njeriut me mbajt të më thënë të informu institucionet mjekësore real time që ndodh me informatat që di vitamina ose çfarë do paregullësie që ndodh në organizëm për me mujt me intervenu qysh herët për me parandalu. Do më thonë sa i përket mjekësisë, ajo dëshira e njerëzve për një jetë gjatë dhe për një kualitet të lartë të jetës e ka bo një investim shumë të madh edhe ka shumë zgjidhje që në kryu. Po këtu në Kosovë, unë sa kom pa, ose ma mirë me thonë rekomandimi kish me qenë me përdor teknologjinë për me digitalizu informatën e pacientit, që s'paku unë kom një kartel, që ku do që shkoj të mjeku, aja vazhdojnë me u popullu, që historiku me mbet i qasshëm. Se sot, tash ka njerëz si unë nuk i ruja ato letrat e mjekve, tash kur shkoj du na me përshkru gjendjen, po nuk ka informat të kolektume të qa kom përjetu unë për aspektit trajtimit mjekësor. A kështë dash me shtu diçka Çelik? Po, tema shëndetësisë është një temë që e kam shumë për qefi. Na punoj me industri medtech ka ma shumë se 5 vite dhe non-stop familiarizohemi me zhvillime që bojmë perëndim, edhe gjithmonë është ajo dhimbta, qysh nuk po mundu me apliku diçka tillë në Kosovë, më thonë, sa gjana sofistikume bojmë në Gjermani, në Zvicër, në Belgjikë, në Holandë, ndërsa në Kosovë është shumë manuale çdo proces. Ka tendenca, ka vazhdimisht projekte që tentojnë me kriju health management systems, domethënë HMS-a. Ka investime vazhdimisht edhe për donatorëve të huaj, edhe ka hapa që tentojnë me bë diçka konkrete, po mungon vullneti për institucione me adaptu diçka tillë. Më thonë, ka mbetë shprehje punës me përpunu dhënat në mënyrë manuale, edhe sot fatkeqësisht ne nuk kemi informatat mjaftueshme për shumë çka. Më thonë, kemi informata që janë grumbullu për shembull vetë dëshirë prej mjekëve sa pacient janë të smut prej kancerit për shembull, edhe që mundën me tregu një patern ku ka persona më shumë të smur, edhe për shembull dikush ka pas dëshirë prej mjekëve me analizu pak më në detaje çka ka ndodhur edhe me kuptu
A është me vërtet dikush i prekun në Obiliq, ma shumë se sa dikush që jeton në Deçan. Do me thonë, nëse kishë egzistu digitalizimi këtyre dhonave, ti mundesh me kriju grafe dhe mundesh me parashiku kur mundet mu paraqita, ajo s'mundet. Me thonë, përdorimi i teknologjisë avancon jashtëzakonisht shumë këto, edhe përgatit edhe spitalet. Me thonë, tash, kjo shprek shumë aspekte, edhe është një temë aq e gjanë që me mbet me diskutu këto 24 orë nuk ndalmi, sepse është temë ekstrem e mirë edhe mendoj që duhet me diskutu ma shumë për to, po disa gjana mundën mu eliminu për shembull prej gjeneratave të reja. Mendoj që nëse është shumë proces i vështirë për me bart dhana prej të kalumës, atëherë mundet mu fillu reforma prej gjeneratave të reja. Me thonë, sot një fëmijë kur lind, prap dosh me shku në komunë me nxjerrë një certifikat, prap dosh me shku mu kthy në spital për me regjistru fëmijën, mu regjistru në libër të amzës, përderisa mundësit për mu integru këto dhana me një vend janë. Edhe përderisa krijohet kartela shëndetësore fëmijës libres, sërish klasike, mundësia për mu digitalizu kjo e dhanë ekziston. Edhe përderisa na i kemi le të njoftimet mjaft të avancume janë në nivel evropian, atëherë këto dhanat mundet mu digitalizu edhe për tek fëmija dhe gradualisht derisa arritet ai gjithmonë krijohet një historik i fëmijës, edhe krijohet një farë pateni çfarë smuje kanë mujt mu paraqit, cilat janë arsyet pse ka munges vitamines A, B, C, më thonë, ka një mori dhanash që mundën mu kuptu edhe mu zhvillu si shoqëri edhe mu adresu në kohë. Tash, na e kemi rastin për shembull të pandemisë. E kemi vrejt çfarë probleme u paraqitën në grumbullimin e dhana. Më thonë, Ministria dol me një sistem veti, spitali punon me një sistem veti, instituti shkencor me një sistem veti, më thonë, dhana që grumbullohen në vendet ndryshme, derisa kaloj një periudhë për mu bo një lloj sinkronizimi dhana prej një bazë qendrore. Kjo tregon që na jemi kanë të gatshëm, natyrisht s'ka qenë askush i gatshëm për një rrethon tillë, po para përgatitja drejt digitalizimit i paraprin situata të tilla që me ditë ku mu adresu në kohë këto probleme. Tash me folë pak për videon e dytë, u përmend siguria dhe privatiteti, po mendoj cili është opinionit Arta në sferën që prej vitit 2015, normal këto gjëra kanë ndryshu edhe perceptimi jonë për në fakt edhe për pajisje teknologjike, thjesht edhe për Facebookut. Ndryshe kemi mendu në 2015 për to, ndryshe mendojmë tash, edhe e dim çka është rreziku ose të mirat e saja. A mendon që na me siguri tash teknologjike kemi mbri me një nivel më të lartë apo jemi më të rrezikuar prej ekspansionit teknologjisë në sfera të ndryshme? Nështë ta kisha ndo në dy aspekte dhe për shkak audiencës nështë ta kjo aspekti personal i përdorimit të qytetëve pajisjeve është mirë pak me urit vetëdijsimi për shkak që shumë shpesh çka duhet me qenë vetëdijshëm edhe një film shumë i mirë Social Dilemma që trajton po më ne i pash kështu në detale këtë farë digital footprintin, ose mi thonë, sa shumë na, të më thonë, që të më thonë është sa një parë si konsumator, na duhet me konë të vetëdijshëm që çdo send që ndodh në kanale digjitale është lënë gjurmë. Edhe tash varësisht ka jena tu na jemi të lënë gjurmë për veten, edhe çka është po më me këtë GDPR-in janë mundu me ta jap drejtën ty si konsumator me kërku pi secilës kompani për shembull pi Google-it me kërku mi thonë fshimi i këtë informatat, po çatë ndodhet që shumë shpesh e merr përgjigje nëse provon me bëj çito, që këta e bojnë fshimjen e disa informatave, po nuk mund me të garantu që u bë fshimja të gjitha informatave që ka bëj me ty. Domethënë kërkosh nuk ta jap si të garancion, edhe që kjo është tash, për shkak që ti ekspozimit, thjesht duhet me urit vetëdijsimi që kjo me të vërtet është pjesë e realitetit, me pranu si të tillë dhe mandena me kuptu që kjo fakti që ti për çdo lëvizje tonë po lën gjurmë, në farë forme pjep hapësirë që për ty me ditë dikush shumë a shumë se që ti ndoshta ndihesh edhe rahat, po duhet me qenë vetëdijshëm që kjo po ndodh. Edhe tash në shtatu rekomandimi jam kish me qenë me pas ma të kontrollume çfarë llogari po qelen ku, qysh po përdoret interneti, edhe me qenë ma të vetëdijshëm për informata personale ku po japin. Kjo është ky minimumi që rekomandohet. Në perspektivës së kompanive dhe për perspektivës
tash do të thënë bizneseve, e di që është një dert ose një concern pak ma i rritun ndaj ekspozimit qoftë të dhënave të biznesit, pikërisht për shkak kanaleve të shumta që po ndodhin dhe për shkak shpërndarjes së pajisjeve që përdoret prej stafit gjatë punës, edhe normalisht u përmend edhe në video, pandemia, puna prej shtëpisë, që ka akseleru humbjen e kontrollit, me që ashtu me thonë, se ka rrit ekspozimin edhe bizneseve dhe të kompanive. Si temë, dyqysh po besoj që pa u djeg nuk kanë me marrë në shta parasysh, si zakonisht, po në anën tjetër për një është rrezik, i cili duhet mu trajtu seriozisht për bizneseve, dhe bile kom po një progres të lezetshëm këtu në Kosovë, me qoftë me Cyber Academy, edhe pse nuk jam shumë e kyçur në këtë pjesë, po kom po disa auditime që janë inicu për kontroll të ekspozimit cyber po mënej. Edhe po mdoket që pak edhe na kena nis me marrë si komunitet. Po mënej që diku në shta pak ma i kyçën se unë është në këtë rrugë. Te që kjo pjesë që kisha pas dëshirë me cek është që vedia po rritet, po paralel me vedien është të rritet edhe numri sulmeve ndaj kompanive. Për shembull, kemi pas rastin e një bankës vendore, që shumica e di, nuk përmendim emrin, megjithatë për shembull ata kanë pas një sulm të jashtëm dhe ju kanë ekspozuar dhënat e klientave tyre. Më thonë, ka qenë një rast kritik për shembull që ka ndodhur, edhe janë ekspozuar llogaritë bankare, detaje tjera, transaksionet e tjera, edhe pastaj është tentuar mu minimizu impaktin, megjithatë është një rrezikshmëri e lartë. Po kjo e ka lanë me nënkuptu atë bankë që do të më ndërmarë masa urgjente për me trajtu anën e sigurisë, për shkak se ransomware, për shembull, është një metodë cilën e përdorin hakerë shpesh edhe ka bagi një numër të theksum të kompanive në Kosovë që janë prek prej saj, edhe që po kërkojnë ndihmën e kompanive që merren me cyber security. Fatmirësisht është numri të urrit i këtyre kompanive në Kosovë dhe ka eksperta shumë të mirë që pjo asistojnë për mi adresu këto probleme. Arsyeja pse ka ndodhur këto është për shkak se kanë nënçmu, kanë menduar që nuk mundën mu afektu asnjë moment, por tash e dim çdo kompani që ka një kompjuter për brenda është potencialisht e ekspozuar ndaj një sulmi. Do thonë ka metoda të lloj-llojshme që mundet me sulmu, dhe edhe metodës përmes printerit mundet me urzu rrjeti një kompanie. Prandaj nuk është diçka për mu nënçmu, edhe është diçka që duhet me investu, veçanërisht ato që janë të ndihshme ndaj dhënave të cilat i përpunojnë, edhe nuk është diçka me u trajtu me nivelet të pakta të sigurisë. Tema që përmendti Laurenti, që janë të shku pajisjet në shtëpi, është një temë që është të trajtu në nivel global, është një problem që është të tentu mu adresu në shumë aspekte, për shkak se tash, për shembull, korporatat, bankat, që kanë dërgu stafin me punu prej shtëpisë, kanë shumë sisteme që janë të mbyllura vetëm përbrenda rrjetit bankës. Po përderisa shkon pajisja në shtëpi, tash sistemi i sigurisë ekspozohet me një nivel tjetër. Edhe aty tash do të mu apliku metoda tjera të sigurisë, do të thonë komplet procesi që kanë funksionu do të mu ndryshu për shkak të rrethonave të reja. Kjo besoj që ka pas reflektim edhe në tregun e Kosovës, edhe disa janë bajagi të avancuar në këtë aspekt. Por gjithsesi, për mendimin tim, mendoj që është koha Ministria e Arsimit në landën e teknologjisë informative me fut si proces mësimor sigurinë kibernetike, sigurinë e dhënave, prezencën në internet. Për shkak se besoj dhe në interneti mësohet vetëm koncepti internetit, edhe aty përfundon gjithçka rreth edukimit, ndërsa fëmijët tash na themi këto në emision që duhet mu vetëdijsu, duhet me bëj ato, po ai mësimi shkon përmes sistemit të edukimit. Edhe aty profesorit do të më përcjell, do të thonë që këto janë kushtimisht rregullat, këto do të më pas parasysh për shkak se sot, do të thonë, janë rrethonat e tilla pe social dilemma e kemi pas që nuk e influencon një shoqëri e vogël një person, po në momentin që te poston një foto, komplet një botë e tërë digjitale mundet me pas një mendim rreth teje. Këto janë gjëra të cilat do të mu adresu edhe prej sistemit fillor të edukimit.
Pikërisht që e përmendëm njëna për i problemet sigurisë ishte edhe për shembull Zoom, ku ishte njëna për platforma që u përdor për shumë kompanive që ndryshme dhe për një moment caktuar m'dul që nuk është më e sigurt, edhe fillun njerëz me kalu në programe tjera. U përmend që disa industri janë zhvilluar më shpejt se tjerat. Bile dallimet kishin drastike në grafin që ju e pam. Çfarë mendon tash në relacion me Kosovën, Kosova në relacion me videon, me grafe që ishin prej 2015 dhe në tash, cila po mendon Arta që janë industri që janë zhvilluar më shumti në baza teknologjike? Hajnë për kam shumë shtirë me thonë, po që hajdi për një me se qysh na e kena një komunitet në zhvillim e sipër edhe jam shumë e lumtur që është të ndodhë që kjo dhe një masë e madhe është e drejtume, po na kryesisht funksionojnë aty qysh me projekte të cilat një farë forme ka një farë endorsement, tash po foli për ato që kanë impact. Në kuadrët në mbrana Kosovës nuk kom pa nëjë projekt ma digitalizimi, diçka me thonë që e ka ndruë se nëjë kompani. Përshta gjirafën me përmend diçka ka i komerci që bashka boni, digitalizim të qëtëri procesit të shritjes, apo të përmend diçka tjetër? Tash nëse flasim kështu si kompani, nuk isha me hi si kompani, si individ, po për shembull në 2020, nëse flasim për shkak pandemisë, është një përshpejtim drejt e-commercit komplet biznesët që ekzistojnë. Globalisht. Po, globalisht natyrisht, po edhe në Kosovë është teksu se tash mindsetit jonë është i tillë që, ka investu Angelit, investoj edhe one se qanina ko ka trendi, megjithatë tash janë obliguar në një farë mënyrë me kalu në formë tillë. Po, që ashtu. Edhe kjo e ka nxit një lloj zhvillimi të ri të bizneseve të reja në Kosovë. Ama çka po shpresoj se tash po mundë më kthyse për një me po kom qef. Tash unë jam me gjej kodrës dhe me Box, të dyat janë të thonë kompani të cilat mundohen me teknologji, përmes teknologjisë, edhe mi eduku fëmijët, po në anën tjetër edhe ka një faktor të madh dhe me në asaj që a zhvillojnë atë qoftë në automatizim, qoftë në zhvillimin e teknologjisë, sistemi i edukimit edhe edukimi që ka përjetuar në Kosovë gjatë pandemisë ka qenë totalisht e çrregullt. Ne janë mundu me disa zgjidhje, po për një me vrehet që ka pas nevojë për një dorë profesionale që din me marrë të zgjidhje të mira për me mujt me e kriju, po tash këtu në rastin e pandemisë gjithçka është e falshme, se nuk u kone pritshme, nuk u kone planifikume, po në anë tjetër nevoja për përmirësimin e çdo proceseve, sidomos kur vjen puna te sidomos kur vjen puna te çështja në informata ose te komunikimi, dyqysh po që prap po tham, ka nevoj edhe në edukim të përdorimit, mu që ka ma shumë po më dhemë, do në një fazë ku teknologjia është në gjendje në cilën është edhe do më thonë ajo inovacioni është veç ka i shtyn atë edgjës e që ka mundet me bo, po foli globalisht, të na hala ki problem me njerës cilët nuk di nështë ta me përdor në aspekt bazik, edhe për një me ka nevoj me u punu shumë në edukim të përdorimit të qëti realitetit në formë të duhon. Dhe me thona, nuk duhet me pas njerës të cilët punojnë nështë ta në për shkolla, ose punojnë në për institucione relevante dhe mës me pas shkatësi bazike të përdorimit të kompjuterit, për dirësa një realitet i tillë është i zhvillum në kanale digitale. Fatkeqësisht, koha në mbaroi, ishte kënaqësi me bisedu me juve edhe faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit, kënaqësi. Ju faleminderit shumë Arta, Shehu dhe Çelik Nimani për prezencën tuaj dhe ekspertizën tuaj në emisionin e sotëm. E ju të dashur shikues, ne kaq keshim për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe inspiruar emisioni i sotëm. E mos harroni të na ndihni në rrjetet sociale në Facebook, Instagram dhe Twitter apo në faqen tonë DOKU.TECH. E falenderojmë IPCO Foundation, organizatorin e DOKU.TECH. E unë jam Angel Berisha, do të shihemi çdo të shtunë nga ora 5:30 me folsa dhe tema tjera atraktive. Ju faleminderit, mirupafshim.